Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë i kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në videot e tjera kemi parë se Muhamedi urinonte në bisht dhe se ai u thoshte ndjekësve të tij se nëse një person nuk zgjohet në mëngjes për të lutur është për shkak se Satani urinon në veshin e tij. Madje në lidhje me faktin se Muhamedi urinonte në bisht, në shkrimet islame lexojmë gjithashtu se kishte njerëz që talleshin dhe thoshin se ai urinonte si vajzë. Tek hadithet e Sunan e Budavud në hadithin me numër 22, dy bura e shohin atë duke bërë urinën dhe thonë: "Shikoj atë, ai urinon siç urinojnë gratë." Me sa duket ata nuk e kishin kuptuar se sa e rëndësishme është çështja e të urinuarit siç duhet në Islam. Sipas Muhamedit, nëse nuk urinon siç duhet, vuan në varr. Tek hadithet e Ibn Majes, në hadithin me numër 347 lexojmë: "Është transmetuar se Ibn Abbas i tha: Lajmtari i Allahut kaloi midis dy varreve dhe tha: Ata po ndëshkohen, por nuk po ndëshkohen për asgjë të rëndësishme. Një prej tyre ishte i pavëmendshëm për të parandaluar urinën që t'i binte në rroba, dhe tjetri përhapte thashethe me keqdashse. Pra, njëri prej burrave vuante në varr sepse nuk ulej në bisht kur urinonte. Por bëhet akoma dhe më keq, sepse Muhamedi deklaron se pjesa më e madhe e ndëshkimeve në varr është rezultat i mos urinimit në mënyrën e duhur. Tek hadithet e Ibn Majes, në hadithin me numër 348 lexojmë: Është transmetuar se Ebu Hurejra tha: Lajmtari i Allahut tha: Pjesa më e madhe e vuajtjeve të varrit janë për shkak të urinës. Për të gjithë ju musliman që po shikoni dhe e di që po shikoni, a besoni vërtet se njerëzit vuajnë në varr sepse nuk urinojnë ashtu si urinonte Muhamedi? A besoni me të vërtetë se pjesa më e madhe e të ndëshkuarve në varr, duke e supozuar këtë gjë si të vërtetë, ndodh për shkak se nuk urinonin njësoj si urinonte Muhamedi? Nëse nuk e besoni dhe e di që ju nuk e besoni, a nuk është e qartë se Muhamedi kërcënonte me vuajtje në varr për t'i detyruar njerëzit që të bënin atë që ai donte, madje dhe që të mos talleshin në lidhje me mënyrën se si ai urinonte? Nëse Muhamedi ishte ai lloj njeriu që shpikte historinë në lidhje me njerëz që vuajnë në varr sepse urinojnë në mënyrë të gabuar, thjesht që t'i bënte njerëzit që të mos thonin më që ai urinon si femër. A është ky lloji njeriu që ju mund t'i besoni se ju thotë të vërtetën në lidhje me Perëndinë dhe shpëtimin tuaj?